بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تجيت فلندريمت ياد الدكويم زود التجسيس باتيا ذا مشيرة متسي باتيا ذا مشيرة متسين شيرتا ياد ريتويم بروفيتتون محمد صلى الله عليه وسلم ذا جيف أتورة شاندياك نروغنتي جيرنا ديتن اشبتيمت مش تندروار ياكو تاكوهمي edhe sonte në këtë emision kandili drejt për drejt, ku do të vazhdojmë në trajtimin e temave të ndryshme. Ku sonte do të trajtojmë temën udha e profetëve të Zotit. Këtë emision do të zhvillojmë me tëftuarit tanë Hoxh Efendiun Korab Efendi Hajrën dhe Halil Efendi Abdullën. Mirë se erdhët, Hoxhallar të nderuar, dhe mirë se takohemi në këtë mbrëmje kaq madhështore që t'jemi së bashku sonte. Të gjithëm, përshëndetje ty, Hamet, edhe kolegut tim Korabit dhe gjithë shikuzve. Faleminderit shumë, nëmë shikuzve, faleminderit shumë, Zoti ju nderoj. Ne në vazhdim do t'a trajtojmë temën udha e pejgamberve të Zotit, rrugë, mision, rol dhe vlerë, të cilat përmbajnë në vete shumë mesajët rëndësishme, mësimet rëndësishme, dhe lirisht mund të themi vlera plot madhështore për cilat ne sot do të mundemi t'i trajtojmë së bashku dhe t'i nxjerrim për dëgjuesit dhe shikuesit tanë të nderuar. Fillimisht pa humbur kohë, unë do t'ju drejtohna hoxhallarve të nderuar, çfarë nën kupton me rrugën e pejgamberve? Apo, thënë më ndryshe, cili është misioni i profetëve të Zotit Xhella Xhelaluhu? Halil Efendi? Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit gjithë me shqipë dhe shqiplotit, përshëndetje juve dhe njëherë, falënderit për mundësin, po shpresoj që me këto misionet tona, me këto takimet, bisedat që po i bëjmë, sigurisht online dhe është ta ka pak me problemet e rrjeteve, sa do pak është një farë kondi që mundu me ndihmu qytetarve, ndoshta për një moment pak me haru këtë gripin që e ka përfshi botën, normal mos harojmë të lutemi që gjithmonë të kemi sa më pak viktima, sa më pak të prekur dhe sa më shumë të çëruar. E lut Zotin që këto ditë të flasim edhe për të çëruarit, edhe domethënë të jetëm edhe numri atyre që çëruhen. Aq më tepër për qytetarët tonë ka pak me ndoshta me hjek edhe pe aty në, siç më thonë, emisioneve shumë të politike se partive, kështu më radhë, përse që javlen, ka pak më tërhiq prej gjitha të në emisioneve, ku ka shpesher edhe ku shkëmbejen kryesisht, dhe më thonë, ofendime, inate, problemet të natyres partijake, politike, përse që natyra e takimit tonë krejt në ryshe, është relaksuese, është, përse që është sonte, është edhe shpirtnore, do të flasim për njerëzit e Zotit, do të flasim për më të zgjedhurit e njerëzimit. Më të vërtet është prej temave që besoj që këto ditë edhe gjitha ditë njerëzimi do të ketë sytë ka pejgamberët. Sikur që vazhdimisht gjatë historisë njerëzimi ka pas sytë ka pejgamberët e Zotit manduçëm. Edhe këto ditë të vështira, besoj se her pas here, domethënë me ose pa vullnet, njerëzit janë kthy ka qielli, janë kthy ka mësimet profetike, janë këthy ka gjatë do. Nga ona shpirtërore janë këthy, pa dyshim. Besoj që, pra ndaj edhe po mënej që është momenti mirë me trajtu, dhe më thënë, udhën e pejgamberve, rrugtimin e tyre. Normal, kur flasim për pejgamberët, sigurisht që keme pas rast me full qëmë për atë misionin madhështore, për atë rrugën madhështore, unë në këtë fillim, kisha thonë që pejgamberët e Zotit madhreshëm, mes tjera është kishin një mision shumë të shajtë, që unë shpesh e ceku dhe që shme thonë e ndjeje dhe vetë, se ka njëherë po ka nevoj njëri me ndjeje vetë këtu gjana. Krye këpot ata ishin njerëzit që i zgjodhi Zoti i madhreshëm të ju shpall njerëzimit mësimet e ti dhe në ato mësime kryesisht bëhej fjalë për lirimin e njeriut. Ishte përpjekje qëllore në përmjet, dhe më thonë, të dërguarive të ti, ta liroj njëriun. Njëriun të jetoj i lirë në këtë botë. Ta liroj prej kujtë. Ta liroj prej tre pushteteve, për të cilave, së dasoj dite,
njerëzimi her pas here ballafaqohet me këto pushtete që shpesh janë edhe arbitrare, janë edhe fatkeqe për vetë jetën e insanit, për vetë jetën e njeriu. E para prej tyre është t'i liron të njerëzit nga pushteti i pushtetarëve zullumqarë. Gjithat të mësime, gjithat të pejgamber që i dërgoj Zoti i madhreshëm në tokë, dhe më thonë misioni u dhe tyre ishte, ti dërzohemi Zotit, ti përulemi Zotit, dhe të bashkonim, dhe të bashkonojmë një njerëzit të tokë, por mos lejojmë që pushtetarët zullumqarë në rëmbejnë jetën, në rëmbejnë fatin, në rëmbejnë që më thonë gjithat të ardhmen tonë. Prandaj nëse vreni me kujdes, shumica pejgamberëve ballafaqohen me elitat zullumqtare, të cilat shpesh ishin pengesë mes profetit edhe popullit. Pse shtruhet pyetja ishin pengesë mes pejgamberit edhe popullit? Sepse pejgamberi bënte përpjekje të liroj njerëzit. Kjo ndodhi edhe me vetë Muhammedin alayhis salam. Domethënë ishte absurde në kohën e Muhammedit alayhis salam që edhe Bilali, Hazrat Bilali, të jetë një njeri zotëri dhe mos të jetë, domethënë, rob i një zotëriu ose një personi elitar të Mekës. Prandaj ishte pushteti i liruarit nga pushteti, domethënë, arbitrar, zullumqtar i padrejt i pushtet i burgshtetasve që, domethënë, me dhunë ose me diktat e sundonin, domethënë, popullatën. Ky ishte, domethënë, lirimi nga pushteti i pushtetarëve zullumqtar. E dyta është lirimi nga pushteti i egos, nga ai afshi i egos, nga ajo, çfarë më thon, nga ajo nga ai temperamenti, nga ajo egoja që s'din të nalun, nga ajo që na i thujna shpesher epshet, nga ajo që ne shpesher tash me këtë gjuhën, domethënë e psikologjisë, parsia, kur njeriu domethënë e mbuloi një mori, pesesh gjërash negative për të cilave është edhe i varur ndikujt. Domethënë ato ja, çfarë më thon, ato ja diktojnë jetën, ato ja prishin jetën. Domethënë prandaj edhe apo mundi me vërejt këto ditë të izolimit, domethënë pikërisht se praktikanosh. Hamet, e vërtet, po kam qef që të bëjmë pak bisedë, domethënë interaktive, po pikërisht, domethënë kur njerëzit kanë mundësi që këto ditë kanë qenë, ndoshta ditë në të kaluarën kanë qenë shumë dhonën mas jetës, mas egos e tjera, por tani që vjen momenti që janë të mbyllur, të izoluar, dhe ajo e merr një mësim shumë madh. Do të thotë edhe kjo, çfarë do të thotë me këtë? Besoj që për shembull unë po i shoh fëmijët për shembull me mund sa më shumë i liru prej këtyre varësive teknologjisë, domethënë. E thjesht ishte mision, edhe është mision i feve, i profetëve, të liroj njerëzit nga egot, nga epshet, nga gjithë qka që është shfrenuse, dhe njeriu ta kontrolloj veten, dhe mos me zgjatë, e treta ishte lirimi i mendjes së njeriu nga bestytnit. Mos harrojmë diçka, na shpesher kur flasim për bestytnite, për gjonat e kota, zakonisht këtu jam veshim për shembull pupujve të lasht, pupujve në kaluarën, po mos harrojmë, kemi edhe sot shumë bestytni, edhe sot kemi, dhe më thonë, lloj çmendurish, në cilat beson edhe njeriu modern, beson edhe njeriu, dhe më thonë, njeriu i kohës tonë. Për shembull, para mendoni, kur po i qelim këto temat konspirative, dhe më thonë, mendoni sot, dhe më thonë, qëfar lloj teorish konspirative është i gatshëm, njeriu kas modern me i besu. Mos flasëm për shembull për lloj filmash, lloj bestytnish, të cilat i beson edhe njeriu modern, sa do që pretendohet shpesh herë se valla e këna liru njëri unë pej feje, kejt njëri u du të me qenë racional, du të me besu në bestytni, ndërkaq nuk mundu me thonë që njëri u mund të lirohet prej bestytnive, pa ju besu pejgamberve, misionit të cilve ishte lirimi njëri u nga bestytni, të më thonë njëri u sama racional të jetë në jetën e ti. Faleminderit shumë për këtë përmbledhje kaq të bukur. I nderuar i Korab, pa dyshim një përmbledhje shumë të bukur e boni Hoxha Halili. Morëm tri mësime shumë të rëndësishme: lirimin e njerëzve nga pushtetarët, lirimin e egos,
lirimin e mendjes thjesht, të menduarit njëri mundet me mendu dhe pak më ndrysh e gjana tjera. Po ju i nderuam, çfarë do të na thoni në pyetjen e parë, cili ishte ai misioni apo udha pejgamberëve me çu, kështu ma urroj nderuam. Fillimisht përshëndes ty, të falenderoj për mundësinë e dhënë që kjo drejtona shikues dhe ndëgjues të tjerë përmes kësaj drejtore. Gjithashtu përshëndes edhe shokun tim, kolegun tim Mulla Adilin. Unë pata në fillim pak disa probleme me rritë, nuk arrita me ndëgju komplet Mulla Adilin, po pjesën e fundit që arrita të mbledhën cilën e morë edhe nga ti. Ato që kësha pas në thonë unë është që roli i pejgamberëve është një rol shumë dimensional. Ndoshta teoritë ndryshme kanë tentu që rolin e pejgamberëve me përkufizu vetëm në ato që misioni tyre është me njoftu njerëzit me Zotin, me besimin e drejtë, mirë po kësha me thonë që misioni pejgamberik është mision shumë dimensional dhe besoj që gjatë minuta në vijim dhe gjatë misionit do të arrim që me shpalos para shikuzve disa dimenzion apo disa role cilat apo të rrugës, natyres të rrugës të pejgamberve. Mirë po ato qka e kësha po të rëndësishme me sëqaru qysh Kurani e trajton rolin e pejgamberit, kisha me citu dy ajete kuranore, ndoshta edhe mbi këto dy ajete me ngrit ato, ose nëse guxojna me thonë formule jetës pejgamberve kanë qenë këto dy ajete. Ajeti i parë është ku Allah xhaleshanuhu e përshkruan, u thotë që misioni gjithë së cilit pejgamber ka qenë in uridu illa l'islaha mas qata, nuk kam për synim ose nuk dëshiroj përvec se përmirësimin edhe rregullimin aq sot ka mundësi edhe aq sot mundem. Në fa forme mision edhe rrugë edhe detyre gjithë secilit pejgamber ka qenë që me përmirësu gjendjen, duke fillu prej aspektit besimit, në aspektin e të menduarit, në aspektin e jetës praktike, në aspektin ekonomik, rregullimin gjitha fushat e jetës njerëzve. Edhe e dyta, mendoj që karakterizon jetën e ose misionin e çdo pejgamberi është edhe ajo që Allahu ka përmendur në Kur'an, ku pejgamberët thonë që innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Na ju ushqim juve për hir të Zotit dhe nuk dëshirojmë për juve, nuk kërkojmë për juve gjezaën vëla shukura, asë nuk kërkojnë a kompenzim, për një të ku asë nuk kërkojnë a falenderim. Kërë ka përmend Zotit, ka përmend ushqime, nuk shumë e thonë që këtu nuk është thjesht një ushqim me mbush borku, nëse me mbush stomaku, po është një ushqim qoftë i mendur, qoftë emocional, një lloj mbushje ose një lloj ushqimi, fillimisht në aspektin mendor, në aspektin emocional e kështu me radhë. Edhe realisht çka ka qenë rruga e pejgamberëve ka qenë që kjo, me rregullu atë sa kanë mundësi, edhe e dyta mos me kërku kompenzim edhe mos me kërku falënderim. Edhe pse nëse ato vinë për njerëz, ato janë të mëse orë, në mirë po, misioni pejgamberve ka qenë i tillë, dhe mendoj që gjithë njerëzit reformatorë, gjithë njerëzit cilët synojnë me përmirësu gjendjen e njerëzve në tokë, edhe në kohën tash, në kohën moderne, mendoj që do të me pasë parasysh këtë, me këtë qenjen tonë, më mundu me përmirësu atë sot kena mundësia dhe atë sot në ofruat mundësia, edhe e dyta për punën cilën e bojnë, për shërbimin cilën e bojnë njerëzimit edhe njerëzve në përgjësi, mos me kërku kompenzim edhe mos me kërku falenderim për e tyre. Falenderit shumë, Zoti të ndëroftë dhe të shpërbleft. Pa dyshim se që nga krijimi njeriu të parë mbi tokë
Zoti ka dërguar ko pas kohë profet, të dërguar, që ta udhëzoj njerëzimin në udhën e drejtë, gjithë jemi të vetëdijshëm dhe e besojmë këtë. Të tillë ishin profetët e dërguarit Zotit. Mund themi se ata kanë qenë një fener që udhëzonin të humburit në rrugën e drejtë, në rrugën e shpëtimit. Lirisht mund themi se ishin model i mirë për njerëzimin. Korab efendi, çfarë do të thotë kumtimi i fjalës Zotit, ftuarit në rrugën e Zotit që profetët e Zotit e kishin misionin e tyre? Çfarë mund të na thosh? Sigurisht që u mendova edhe në fillim kur e thash se misioni i pejgamberëve ka qenë një mision shumë dimensional, edhe mendoj që ajo çështja e parë e cila e karakterizon ose elementi kyç për cilën kanë ardhur pejgamberët ose si detyrë e parë të pejgamberëve ka qenë me transmetu mesazhin e Zotit, me transmetu fjalën e Zotit tek njerëzit. Njerëzit me kalimin e kohës kanë fillu ose kanë shtëmbru rrugën ose kanë deviju rrugën e drejtë, edhe si rezultati kësaj kali nevoja që Zoti ka pas kohë të dërgoj pejgamber të cilët e kanë kumtu mesazhin e Zotit tek njerëzit, edhe automatikisht kur dikush e merr përsipër me bërë një mesazh, i cili mesazh shumicën e rastëve ka ardhur në kundërshtim me ato në cilën kanë qenë popujt e në cilët janë dërguar pejgambert e caktuar, edhe si rezultat i kësaj është kërku prej pejgamberve, onësi cilësi e pejgamberve është kërku që ata të kenë guxim, të kenë trimëri, edhe gatishmëri mu ballafaqu me sfidat, dhe mendoj që misionin e tyre, në kumtimin e fjallës Zotit, pejgamberet janë pajis me këtu dy veqëri, onë guximin edhe gatishmëri jam mu përbal me sfidat, dhe mendoj që edhe në kuhen e tashme, gjithë njerëzit cilët dëshirojnë me bo një ndryshim pozitiv, gjithë njerëzit cilët tentojnë me ndryshu gjendin e njerëzve, qoftë ajo gjendin ekonomike, ose gjendin politike, ose nivelin e të mendumit shoqërisë, ose të gjashme me këto, sigurisht që do të më pajis me këto dy veqëri, guximi për me shpalos ato cilën ti beson, edhe cilën e ke marrë bisu për tuja, edhe dyta gatishmëria për me u ballafaqu me sfida, për shkak se rruga e pejgamberve ka qenë rrugë e mbushur me sfida, edhe si të tillë pejgambert kanë qenë njerëz që edhe realisht ka përmend edhe pejgamberi a.s. ku thotë që njerëzit të cilët sprovohen mas shumë të janë pejgambert, pastaj janë ata cilët vinë pas tyre në gradën e besimit, edhe krahas aspektit e kuptimit të mesajit hynor, pejgambert kanë bo edhe ato që njithet në gjuhën e shëriatit si dave apo si ftes, onë ju vështjesht me e bartë mesajin e Zotit edhe me e prunë këtë rast pejgamberi fundit Muhammed al-Islam e fësillë Kur'anin, mirë po me bo thirrjet vazhdushme që njerëzit me ju bindë edhe me ju nështru urnit Zotit, edhe realisht kjo, nëse guxoj me thonë, është detyra e parë, apo detyra parësore e pejgamberit ka qenë me kumtu mesajën e Zotit, me prunë mesajën e Zotit, edhe krahas saj punë vazhdushme apo dalla apo ftesë vazhdushme që njerëzit me pranu misionin edhe ato në cilën Allahu Gjeleshanuhu e ka zbrit për njerëzit. Allahu Gjeleshanuhu i drejtuat pejgamberit a.s. ku i thëtë kumtaj ato cilën të është zbrit nga Zoti yt, edhe nëse ti nuk e ban, atër ti nuk e ke që mesajën e Zotit në vend. Edhe kësha në thonë që kjo është realisht misioni parësor i gjdo pejgamberi ka qenë, për të njëtën po edhe misioni i
pejgamberit alayhisalatu wassalam, mirë po të njëjtën ku mendoj që do të më qenë edhe misioni gjithë atyre cilët e trashigojnë rolin e pejgamberve. Pejgamberi alayhisalam ka thonë që pejgambert nuk kanë trashëgu pasuri, po pejgambert kanë trashëgu dije, e mendoj që trashëgimtarët e pejgamberve janë dietarët, e mendoj që kjo përgjegjësi e kumtimit mesazhit të Zotit, edhe pse këtu na është mund të thonë dikush po Kurani është i zbritur, ne është i garantuar, është e vërtetë, mirë po detyra e dietarëve është që me rujt ato prej komentimeve të gabume, me rujt prej keçkuptimeve, cilat mundën me has teksti apo mesazhi hyjnor, edhe e dyta do të bëkon përgjegjësi e gjithë dietarëve, hoxhallarëve, ata cilët merren me apo cilët janë trashëgimtarë të pejgamberëve, me kumtu apo me bë ftesë në mënyrë të vazhdueshme me ftu njerëzit për me përçafu mesazhin hyjnor. Faleminderit. Halil, derisa jemi këtu tek pejgamberët, unë do të tërhiqja një paralele. Ajetin kuranor, këta janë ata të cilët Allahu i ka udhëzuar në rrugën e drejtë, andaj edhe ti o Muhammed ndiq rrugën e tyre. Çfarë ndjeku Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? Na prego pak edhe për këtë që ta bëjmë një lidhje edhe mes profetëve të tjerë dhe profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Me thonë drejten, falënderit për këtë, mas shumë të qam ka fillu me më shqetsu si huëgjë dhe në këtë bisedat e mija me gjematin edhe këto ligjeratat, është pse nuk janë sot temat edhe pejgamberve shumë atraktive. Shamullë, pse kur flasim rreth pejgamberve, dyqysh flasim sikur me kondi qka e kaluar, sikur me kondi qka një histori, okej, okay, një histori e mirë, kështu më unë me ta tregun të shpiti qysh, po sikur më të me kona e në koherencë me neve, sikur më të me pasë e kur gjithë bëj me neve. Për ata amë mendoj se roli jonë sot është më mëndu me sqaru gjithë shëqnis, gjithë botës faktikisht, se historitë e pejgamerve, gjithë ato skena që Kurani fisnik i tregon për pejgamerët, ka një ndërlidhje të ngushtë me ne. Edhe nuk janë veç histori të bukura, sa për mi të regu me bu filma, edhe dhe më thonë vazhdanjeta, dhe më thonë na jena një lugin tjetër, ata jenë një lugin tjetër. Dhe më thonë sikur diçka e vjetër, sikur diçka që Valla Azet Jusufi, shumë filmi mirë, shumë jom knashtë të këshur filmin, po të qysh ajo historia tina, sikur s'ka të bëj kur dy me realitetin e sotëshëm. Mendoj se këtu është një ndërlidhje e ngushtë që është mirë me pas tonë parasysh. Historia e pejgamberve e treguar në Koranin Fisnik. Kryesisht, ajo histori i treguhet Muhammedit alayhiselam. Në momentet ma vendimtar dhe ma kritike të jetës e ti. Në radhë parë për ta forcuar atë dhe për gjithë ajë përgjigje për problemet e ti të jetës, dhe rrjedhimisht pastaj gjërat ndërlidhen me ne. Po ta bëj vetëm një shembull, Hamet, nëse më lejon. Po, patjetër. Fakt interesant që kur ti thosh dikujt na cili është pejgamberi i parë i përmendur në Kur'an. Cili është pejgamberi i parë i përmendur në Kur'an? Domethënë në renditjen e shpalljes, se ne dimë që Kur'ani ka renditjen e zbritjes, kur ka zbrit Kur'ani. Fisnik 23 vjet interval kohor. Cili është pejgamberi i parë që është përmend Kur'an? Është më rëndësishëm se zakonisht njerëzit i shkojnë mendja te pejgamberët ata emrat e njoftun, Hazreti Ademi, Hazreti Ibrahim, Hazreti Nuhi. Është interesant përmendet një pejgamber që nashta si ke shku diku i mëna, pejgamberi Yunus. Pejgamberi i cili për një moment e ka braktis popullin e vetë, sepse populli ti nuk e kanë dëgju, edhe si duket ky pejgamber i Zotit, në një moment saktuar, i ka shku menja që e pa mund shmë është me ndru këtë popull. Kur përthojnë anë ka njëherë, o, si alen këti populli, bëdhe ova i një kamunoni. Adin që është ka njëherë, si dhe ndë vashkëndi është këtune mendimeve.
edhe mendoj se ka mundësi që edhe ai pejgamber diçka e tillë me kalu në për kokën e tij, se do të thonë çka më i bëj uni vetëm para gjithë këtij mileti, para gjithë këtij vullumi të ligave të qieve, para gjithë këtij soi pasunie që kanë zullumqarë në dorë, qa mu i bëjune i vetë mu, edhe e braktis popullin e ti, edhe e din historin, pastaj hyp në anije, e përbin peshku, edhe është e historia ju Nusit, nuk është më rëndësi tani me seru. E rëndësishme është që historia ju Nusit i tregohet Muhammedit a.s. që ai në fillimin e thirjes në Mekke, ka mujt mu balafaqu me të njëtin problem. Që një të taj me dalë para Mekës edhe me thonë, o zët, a ka kush nerva mu merë me gjithë këtë milet, të li farë bisimi, të li farë sani këtë, këtë a ka mu në energji mu marë me gjithë të të këqia. Dhe me thonë, për mus mi ardhë kësë loj mendimesh, i lumi zët, me njëherë ja refen historinë e një profeti, edhe tani. Në përmit Muhammedit, në thëtë dhe neve, keni kujdesë, sepse ajo punë e balenës, ajo punë e peshkut, që e ka përbi, nuk do të me kuptu, këto është problematika që na të shiru mi kalzu një dhe nasi balenat detit. Do të pokon edhe një farë balenë online, që para dhe vite, ajo balenat që i përbi këtë online nuk ona, ajo balena online nuk ona, ajo nuk gugët detit heq. Do më thonë, këtë regim, na jetë me kuptu se njeri ju, në këtë botë, në gjdo, këtë kokët, zokrit rrugës, është një balet që prit. Edhe substancat narkotike janë një farë botë si të përbin, që të shtinë në barku në vetë. Edhe punë të liga, edhe korupcioni, edhe dëllaverët. Dhe më thonë, kjo botë po shumë peshqi që po e humë mbe rrugën të përbinë ato. Dhe më thonë, qëto ishtë dashtë me kuptu se cili njëri historinë e Hazreti Yunusit. Dhe më thonë, nëse a ju bafaqu thjesht me një peshqë detit, po me të peshë që na balafaqohë në mënyrë bitore, ashtë të balafaqohë që shnija jo në tëtë me peshku në pesimizmit, s'ka kur gjukë tu, hadë ti kim krejt, më thonë, kjo është një farë peshku që na ka puna përbin tonëve gjithë dhe dhe, më thonë, kështu dhëtë me kuptu simbolikat e historisë se pejgamerë dhe Zotit Madhnuqëm. Më thonë, për me përmbyllë, gjithë pejgamerë të Zotit kanë pas në lidhje me Muhammedin Alislam dhe në përmjet ti tek historit edhe personalet tonat. Kanë taj madhështia për i gamreve është që historit e tyne nuk janë kash toksore, nuk janë në Mars a Jupiter, janë historit e njerëzve të cilët janë balafaqu me sfidat e jetës. E në vazhdimisht po balafaqu me këto probleme, vazhdimisht populata dhe në tërsi. Absolutisht. Dhe në derit shumë. Pytja e radhës për juve, për deri sa jemi tek pejgamberët, pejgamberët simbolizojnë lidhjen e qiejllit me tokën. Pse është kaq shumë e rëndësishme kjo lidhje atëherë? Po mund të themi edhe sot. Pra, çfarë nën kupton kjo që ka shumë rëndësi, mund të dikush me thonë, po ata kanë qenë në atë kohë të cilën ne kemi kaluar atë kohë ma, çfarë na lidh neve ajo kohë me kohën e tanishme? Çfarë do të jetë kjo? Çfarë simbolizon kjo lidhje mes qiellit dhe tokës, i nderuar Halil? Nëse kisha dhënë përparësi kolegut, po sa jemi nxehtë po vazhdoj. Hamet, o kjo çështja e se sidomos kohën e fundit se po thjesht po shpeshherë po bisedojna me edhe me njerëz në perëndim këtu, domethënë para disa ditë po tani rast një domethënë një zvicrane të bëhet muslimane dhe ka një herë e shë, dhe më thonë, bota e të menduarit njëzve në përendim, dhe më thonë, njëri u qatë shumë ka ditë mu qërodit në një herë, sa që ndërhyrjen e qilit, respektivisht, ndërhyrjen e Zotit, tek njëri u e ka konsideru si, ngarkes, e tash qka pëjduhet Zotit mu përzi këtu. Dhe më thonë, i që ditë që moshtin sani, kur në vend si me pranun ndryshe ndërhyrjen e Zotit, si një besimtar, si një ndihmë, si një moment më i këndshmi për me pranu relacionin e qilit edhe tokës, dhe më thonë, prandaj, të neve është nata e kadrit sepse u lidhë toka me qilin. Pra, mendoj se në historit njërzimit, momentet më të këndshme janë kur qili ka fol tokës, sepse,
kur thonë ne ka fol qiellit tokës, aty lirohen pikë krejt interesave, lirohen pikë krejt, që më thonë, aty në smundjeve njerëzore. Çdo lloj interferimi I fuqive të mëdha sot, ani se konsiderohet shpëtim, megjithatë ato mrapa kanë interesin e vet. Çdo ndihmë që ta bën insani, çdo interferim që ta bën insani, mrapa asoj ndihme mundet me ekzistu diçka prej interesave njerëzore. Por, kur flasim për Zotin, edhe kur flasim për të zgjidhurit e tij, aty është këtë paqë, aty është këtë knatësi. Unë mendoj se janë tri elemente themelore, të cilat janë rezultat I lidhjes së qiellit me tokën. Dhe këto I kanë bën ndër gjithmonë tokës. Edhe sadasoj dite, njerëzit gjithmonë kanë kur lidhen me qiellin, gjithmonë kanë nevojë mi kujtu këto tri elemente. E para prej tyre është se nga qielli kemi marrë një grumbull informacionesh, dije, edhe lajme të cilat nuk do t'i gjenim në tokë. Do më thonë shumë, për ta bivesh një shambull. Na jena sot në kun filozofisë të shkencave filozofike kështu më rallë, por ende është enigmatike pse e marrë në këtë botë, cili është, do më thonë, synimi jetës këtë botë, dhe ka ndodhë më neve pas kësoj bote. Ta njerë si poj mbytë koronavirusi, ka shkojnë ta njerë, ka ndodhë me ta. Do më thonë, këto janë pyetje të cilat mundu me filozofu në tokë sa dush, po nuk mundu me marrë një përgjigje përfundimtare. Do më thonë, e para është dija. Edhe mos harrojmë të dija diçka shumë më rëndësi. Se disa njerëz po kanë... Nga qielli. Disa njerëz po kanë qef hamet mi nga të rrugë shkencën edhe fejnë. Ekziston një dallim mes njohurive të shkencës dhe njohurive të fejnë. Edhe disa dhe po dojnë me nda. Shishori, ku është një menoj që është shumë më rëndësi me kuptu, dhe më thonë, mos me kliu konflikt, po me gjithat shumë rëndësi me kuptu. Thotë kështu, shkenca nuk e bënd të domosdosh me veprimin si masaj. Dhe më thonë, ti mund me koni shkencëtar, ti mund me koni mjek, po mund me pi dohanin. Pa problem. Dhe më thonë, ti mund me koni një filozof, një ditë gjanat në filozofi, po të kushtimisht du të mi zbatu në teren në praktika tu. Dhe më thonë, shkenca nuk e obligon, nuk është domos dëshmërisht që du të me përnu me vepimet e saj. Sepse, burimi shkencës është intelekti, ndërsa burimi veprimit është vullneti. Prandaj janë madhështore mësimet e fesë. Prandaj janë madhështore dija e fesë. Pse shtrohet pyetja? Sepse feja nuk të jep vetë dijen, të jep edhe vullnetin, të jep edhe motivin. Do më thonë, qysh më thonë, nëse sot folim për humanitet, nuk është bëllë vesh me ditë se është mirë me konë human, po dhe të me posë edhe vullnet me qenë human. Prandaj me ndoj se, dijen që e ke marë prej Zotit, ajo dije për cilët edhe me vullnet, edhe me besim. Prandaj, pushteti I besimit sot është shumë I fuqishëm. Se? Sepse pushteti I besimit I që më dhoni, jep njëzve vullnet me dhe prunë të rendë. Kjo është arsye parë, mos gjatna. E dyta është relacionet sociale. Ne kam su seher u lidh qieli dhe toka, ja kem ditë hakun njëni tjetrit, ja kem ditë hakun babes, nanës, gruës, fëmijës, agjes, dajes, komshiu, ati, këti, kafshës, drunit. Tani, për shembull, nëse unë e di që relacionet sociale janë të regulluara me legjë, po, e di, janë me legjë të regulluara, po me legjë zbën me reprindin, d'akord? Po me legjë mos me këshyrë bën, s'ka nëjë legjë që t'kapë nëse ti e merë prindin edhe qënë në shpitë pleqve se shkën nerva të shpia, nuk ka nëjë farë legjë që t'benën ty. Ama ndryshë është një pushtet I qilit që dhe më thonë ty të përësit me kryu relacionit mira. Dhe më thonë, me botë divartë me grunë, nuk ka nëjë legjë më botë që t'a ndalën, ti mund me botë divartë sa hardush me grunë tane. Ndërsa është një pushtet I fesë, I cili e të përësit ty në maksimum me kryu raportet mi dhe divorci me konë opcioni I funit ose mos me egzistu heq. Prandaj, të më thonë, sa heru lirë qile dhe toka janë përmisu raportet sociale mes njerëzve. E sidomos nivelli moral, jo juridik, se juridik ka mujt edhe njeriu e ka regullu në kuptimin juridik. Të më thonë, për shambull, të rendimi sot, relacioni njeri e ka regullu juridikisht,
por u mbetë diçka morale, që djali nuk ka qelë dhere nënës dhe ashtë mui, që tani është pushtet moral, që këto mund me bo feja, mund me bo njërzilëko, po së mund me bo juri, aja aspekt juridik. Edhe fundit më zota, dhe më thonë, sa herë që është lidhë qelë dhe toka, në ka nërë një mori vlerash njërzore, në ka orë sistemi vlerave, mbi të cilat jemi porosit me ndërtu jetën, me ndërtu jetën mbi vlera, dhe më thonë, e qenëvrit në ngopën, dhe më thonë, e mjaftueshmëria, respekti, e kështu me radhë, ne mos t'i numëroj tash, e këto janë tri arsye, na me që na do t'i konsideru të shenjë, edhe këtu me ndoj se është madhështia pejgamberëve, sepse ata ishin simboli kësaj lidhje, sa heru lidhëm me qiellin, na pikën këto tri të mira. E mësuam shumë gjona prej Zotit, e dyta, rregulluam shumë raporte sociale me njëri tjetrin, edhe pranum vlera madhështore që na erdhen prej qiellit, që në cilat faktikisht është lumturia e njeriu në këtë botë. Faleminderit. Korav i nderuar, e pa të mbone, bashkë kemi qenë kure kemi bërë një musliman, të kujtohet me siguri. Allah e ka zhua, ta. Tani, qëfar do të në thua është ti nderum për këtë relacionin të cilin pejgamberët simbol i lidhjes me qiellin, me tokës, sa është e rëndësishme atëherë dhe sot. Urnoj nderuar. E përmeni shumë mirë, Halilin ashtë edhe nuk ka përshka kjo të kurës, nësa nuk ka edhe shumë që ka me plëcu, mirë po e kësha përmend një element me cilën besoj që ndërhyrja hynore apo misioni pejgamberve është rëndësishëm, është ai cili ban shkurtimin e etapa për me arritë deri tek e vërteta. Na besojmë që njeriu me intelektin e vetë, me mendjen e vetë, është në gjendje me zbulu të vërtetin, është në gjendje me arritë deri tek e vërteta, do është fjolla me mendje të shëndosh, mirë po, ka mundësi duhen distancat më hoja kohore, ndoshta me mira bitë, me arritë deri tek verzioni i sakt, apo deri tek e vërteta, edhe mendoj që njona prej synime të kësojnë ndërlidhje me stukës edhe me sëllit është që njerëzve më jau të regu maheret të vërtetën, ose njerëzit më jau kursy kuhen, më jau kursy energji njerëzve edhe realisht nuk isha me muzgjeru, ndo është edhe ma shumë, po e marëm me këtë pandemin aktuale cila ka godit njerëzimin, cilat janë porosi, cilat po dalin sot prej qoftë prej organizatës botërore të shëndetësisë, qoftë prej institucione kompetente në këtë rast, janë udhëzime cilat realisht janë udhëzime fetare, cilat na si muslimani kena qatë ose jena porositu me i realizu ato. Ose nëse na sot merëm për shembull me pasojat ose cili ka qenë shkaktari, cili ka sjell qoftë këtë pandemi, qoftë ndonjë lloj smundje tjetër, atëherë nëse pa dashur me thonë që kjo është verzioni i vërtetë ose vërtet absolute, mirë po më ka ra këtë kohë në fundit ku më dëgju që qoftë ngronja e krepin, qoftë ngronja e gjartë për e tëse, kovshve tjera, mon cilat realisht janë ndalushme, mon mi ngron, mon prej aspektit hynor, janë ndalushme, atër e shofëm që, si kur na ju këshumë përmbajt uzime kuranore dhe ose uzime profetike, nuk ishim me ronë këtu gabime në cilat u vjen njerëzimi. Ta është sigurisht që njerëzimi në zjerë mësime ose në zjerë përfitime prej kësoj, mirë po, kjo ka pasoja për njerëzimin, kjo i ka sa vite kanë shku, hoq, mon deri sa ka rritë edhe është bindë njeriu që duhet pa tjetër me shku në këtë rrugë, dhe menoj që njona prej synime është që synon me mbrojt njeriu, mos një forme me kursy energjinë njeriu, edhe me abo jetën e kësoj botë një jetë matë
lehtë dhe ma të rahatshme njeriu. Faleminderit. Përderisa ne me këtë kohë që po e përmendim praktikues të fesë islame, ndjekim shëmbëlltyrën e profetit a.s. mundohemi që t'jemi ata të cilët marim kulturën, edukatën, etikën, pastaj edhe në ibadet e tjera e tjera. Ndoshta e kemi harru pak ta ndjekim pse shëmbëlltyra e pejgamberve. Halil? Tashi, kjo është, menej që kjo është ajo kurora e diskutimit, sepse sa do që flasim për pejgamber, se në faktikisht nështë këtu dhe është problematika sot, sepse kur flasim për pejgamber, na shumica jenë pajtimit fetare ju fetare se ishin njërës të mire, ishin kështu, ishin ashtu, dhe më thonë, gjitha librat e shajta lavdruhën e është e thjesht, është e lehtë me folë për atë se ishin të mirë. Tani, sfida që ndrën se a duhet ta njerëz të jenë shëmbëlltyr e gjitha kohërave, a duhet ta njerëz të izbresim në teren sot, a duhet të jenë këta njerëz model për njerëzimin dhe a mund të zavendësohen këta njerëz me modele tjera. A mund të zavendësohen, edhe mund të zavendësohen, po tani nuk zavendësohen, dhe më thonë, nëse na analizojna mirë ajo që ka ndodhë kohëve të fundit dhe përpjekemi zavendësu modelet me lëj-lëj, dhe më thonë, që rëditjesh, tani vim të devijimit mëdhaja në rrugë në udhë, dhe më thonë, devijimit mëdhaja në rrugë, sepse ata që sot i konsiderojmë si modele, nuk i kanë të paret, nuk meritojnë të jenë modele. Unë e mendaj se janë tri arsye themelore, se me këto ka tri, u më shkoj sonë të nata. Mendaj se janë tri elemente kryesore që, dhe më thonë, janë të rëndësishme kur flasim rreth shëmbëlltyrës. Elementi i parë është natyra njërzore. Dhe më thonë, njëriu si qenje, e donë teorin, e donë filozofin, po pastaj ka qef me po këtë teori që kështë e formon njëriu. Ka qef me po në teren, ka qef me po në praktik. Madhështia e pejgamberëve këtu qëndron, sepse ata arritën gjitha ato mësime, gjitha ato vlera, gjitha që është në libra, në për biblioteka, ta përkthejnë në njëri në teren, në tokë. Muhamedi alajhissalam ka qenë Kur'an që ka jetë në tokë, qysh Kur'an. Do më thonë, gjitha ato mësime teorike, gjitha ato shpallje në Kur'an, ai arriti me personifiku në një njëri, me veprime, praktike. Dhe kjo i bën shumë hyzmet insanit, sepse njeriu është qenje që imiton. Do më thonë, këto e ka në shpirë, kjo është natyra njeriu. Bile, bile, aq ma shumë kur është ma i ri, kur është, për shembull, sidomos kur është si fëmi, do më thonë, sa ma shumë që të rritet, fillon me i kuptu teoritë dhe liruhet të njeriu të por. Sa të është sa ma i ri, është shumë i lidhëm për individit, për personaliteteve. Dhe kjo është natyrshëm. Dhe mështinave shmija, po t'i kur lezojsh për shamull shpesher dhe filozof edhe mendimtar, për shamull e vrenë që ai ka qeni ndikum prej mësu si ti në filozof më i madhë, ose prej hoxhës ti, ose prej profesorit ti, ose prej liderit ti. Pse? Sepse natyra njerëzore, do më thonë, e donë me po e personifikun teori në njëri, në praktik. Pra ndaj edhe ishte urtësia e Zotit, gjithmonë me librat shajta, me dërgu edhe pejgamber, dhe ishte që këta pejgamber gjithësysht ishin njerëz, jo me laqe, jo në i bot tjetër, bile, nëse zbana tepri. Është një detaj interesant me Muhammedin a.s. Arab nuk i kanë besu Muhammedit për një arsye. A dini cilë është? Dhe më thonë, në Kur'an është, o me hedhe rësul, je kullu të angu, jem shifil e sot. Qa punë e këti pejgamberi, që po han ka bukë edhe po dil kanë treg. Do më thonë, na këna lyp një pejgamber që asë han bukë, asë nuk del treg, asë vëq, si me laqe. Zoti madreshe, ju ka dhonë përgjigje në Koranin fisnik. O me arsel në kable ke minel murseline, illa i nëhum le e këllu në tamu i më shumë në filesua. E ne, jo veç me Muhammedin, po nuk ka pejgamber që kem dërgu në këtë botë. Që ai njeri nuk ka hongë rrëshqim, përveç se ka hongë rrëshqim, do më dhaj është ushqy si gjithë njerëzit, edhe ka jetë në treg. Fjala treg, nuk e kupton veç këtë tregun, do më thonë, ka qenë aktiv në gjitha fushat, në gjitha poret e jetës, ka qenë
i martun, ka bu jetë familjare, ka bu jetë rëndëmt, e ka jetu jetën si kur njerëzit, nuk ka jetu aj largë, dhe më thonë, problematikave dhe jetës e njerëzve. Kjo është arsye e parë se mendoj pse është, pse ka nevojë shëmbëltyra, sepse njeriu e kërkon për ka natyre ati shëmbëltyrën. E dyta, se pejgamberët e Zotit ndjallin ambicien e japin qatë vullnet në ametë që e thash ma heret. Të na në Kosovë pëthojnë, korupcioni s'ka vullnet me luftu korupcionin. Do më thonë, që s'ka vullnet? Do më thonë, dihet që shluftuot korupcioni, dihet që ka është korupcioni, po ku është problemi s'ka vullnet? Do më thonë, gjitha senet këtë botë ja japin të vullnet. Do më thonë, ka njerë është, nuk është problem me dit, është problem me pos vullnet, me pos besim. Pejgamberët e Zotit gjithmonë kanë bërë këtë çështjen e vullnetit, çështjen e besimit. Prandaj edhe Muhamedi arriti me ndërtu një perandori besimit, jo vetëm me informacione, po me vullnetin që e ngjalli qytetin, Medinën, e ngjalli Mekën, ngjalli njerëzimin, domethënë ishte një gjallëri. Edhe fundit është pejgamberët ishin shëmbëlltyr dhe e tregojnë mundësinë e aplikueshmërisë. Feja nuk është që me thonë nuk është fantazman, është feja është mësime të aplikushme, të mundshme, janë kretë normale, dhe me thonë nuk po folim na për jashtë toksor, po folim për njerëz që kanë jetu si kur ne, e kanë zbatu fen, feja është qështje aplikushme në teren. Faleminderit. Korab, inderuar, rështë qështje profetve? Sigurisht pajtona me ato që e tha Halili dhe artikuloj shumë bukur, une që kisha me shtu ose që kisha me thonë të poshë që po shumë në nësi pse Zoti ka zgjedhë që pejgambert me qenë model, dhe mendoj që njona prej sekretët suksesit njeriu në këtë botë është ekzistimi i modelit. Edhe ndoshta kisha me thonë vetë sistemi arsimor, mund na gjithë se cili prej neve dina, por fëmiju jonë për shembo është në shkollë fillore, që në klasë parë, ose në dytë, ose në gjashme, me bo për shembo me i thonë mja keshë ose mësusën, ose mësusën, komën si ose hatruat, ose pse, a e ka kriju një model, edhe modele sigurisht që nuk ka qef një arsenu dikosh, dhe nuk bërë një arsenu modele. Mirë po, atë sa është e rëndësishme ekzistimi i modelit, a mendoj që kjo është arsyeja pse Zoti ka dërgu pejgamber, janë njerëz që kanë bujt, kanë je, janë maltretu gjatë jetës kësoj botë, ashtu që përmendë edhe Halili më herët, Junusi a.s. barkun e peshkut, Ibrahimi a.s. zjarë, Muhamedi a.s. më të dërgu me lëshu vendin e vetë, sa sakrificat i kanë pasë për çka, për me kriju një model për njerëzime. Unë kisha mundal në ashtë pak ma shumë të kë aktualiteti ju, në cilën e kena në Kosovës, në Trojët Shqiptare, në përgjësime, ndoj që sfide më të madhe që ne e kemë si shoqëni, është që shoqërisë tonë ose ka shumë pak modele, ose fatkeqësisht po është ka bërë një luftë me ose pa qëllim, nuk po du me paraqyku, një luftë sistematike për me shkatru modelet. Nëse nalëm në asët, për shembul, e shqyqojmë sistemin politik, fatkecisht ka shumë pak hapsin për me pas model për njëzit, ose nuk po thamë që s'ka, nëse marëm sistemin gjithësur, e shofëm sa ngecët janë, sa problemet janë, fatkeqësisht ndoshta një element i cili për një periudhë gjatë kohore ka qenë model, kisha guxuar me thonë për shembull ka qenë mësues, profesor, po të njëjtin ku edhe hoxhëllar. Me trajtimin ju dinitet shumë që i është bo kategorist, profesor dhe mësuesve, fatkeqësisht është zbe roli i modelit tek ta, po të njëjtin ku kisha me thonë që edhe për mes kësoj dozës të islamofobisë në cila fatkecisht po ekziston shëqnin tonë, po dhe qoftë për mes arrestimeve të hoxhëllarëve, qoftë për mes mbylljeve të jetëqeve, për mes
një propagandë të vazhdueshme që po bëhet kundër figurave fetare, po mendoj që edhe këtu postulohet që shoqërisë tonë me ja godit modelin edhe shoqëria jonë mos me pas model, edhe atëherë kur një shoqëri mbetet pa model, nuk është më çudit nëse ajo shoqëri ik edhe në shën vendin patkeqësisht çu po na ndodh. Ne edhe mendoj që është alarmi i fundit ose është treni i fundit nëse guxojmë të thonë për komplet shoqërinë tonë, për elitat e vendit tonë, u mundu që me kriju modele, me kriju shëmbëlltyra, po edhe të njëjtën kohë me rujt ato të cilat ekzistojnë, për shkak se përmes çush e thava Halili shumë mirë, vetëm ona teorike sigurisht që nuk është e mjaftueshme për me lëviz njerëzimin para, mbi po krah asaj nevojitet edhe ekzistimi modelit, edhe mendoj që jo tash me kufizu vetëm hoxhëllarët ose vetëm profesorët ose on këtu hynë doktorët, hynë tash elhamdulillah po shuqyrë Zotit me sakrificën e tyre që janë të e bon këtë kohë në pandemis, sigurisht që janë një modeli cili na tregon që gjithë duhet me qenë në tim, edhe mendoj që ky ka qenë roli pejgamberve me kriju një modeli cili është i aplikushëm edhe për njerëzit. Faleminderit shumë. Pa dyshim se tek përmirësimi të gjithë thrasin në përmirësim. Qysh e potencoj edhe Hoxha Halil, po të njëjtën kohë edhe ju. Ne e dim se roli i pejgamberve ka qenë edhe në përmirësimin e njerëzimit. Po të njëjtën kohë mundem që të shtoj edhe përgëzues, por edhe qortues. Normal që ai që punon i ka të mirat, po pa dyshim se edhe e mira do të shpërblehet, por edhe e keqja do të ndëshkohet. Domethënë, nuk është i njëjtë, nuk është e barabartë e mira dhe të keqja. Duhet të ketë një ndarje këtu mes të mirës edhe mes të keqës. Pa dyshim se do të jetë edhe përgëzimi edhe qortimi, por të njëjtën kohë edhe përmirësimi i njerëzimit. Korab, si e mendon se çfarë ka qenë roli i tyne? Qysh e kanë bark mbi supë këtë përmirësimin e njerëzimit? Se është më rëndësishëm shumë që t'u tregojmë atyre të cilët na ndjekin këto momente, se për përmirësimin gjithë po flasim, edhe shoqëritë civile, edhe organizatat, edhe të gjithë kemi emanet me një fjalë, e kemi borxh që ne t'u ofrojmë përmirësimin njerëzve. Çfarë mendon se cili ka qenë ai përmirësimi i profetëve që e kanë sjell tek njerëzimi? Sigurisht që e thashtë edhe maherët, misioni i pejgamberve ka qenë mision shumë dimensionale dhe mendoj që edhe përmirësimi i pejgamberve ka qenë gjithashtu në fushat ndryshme. E përmeni Halilin mirë, shumë të mirë tregimet e pejgamberve. Nëse na nalëm edhe i shqyqojmë për shambull tregimet e pejgamberve dhe ato se qysh i trajton Zoti tregimet e pejgamberve në Kur'an, kisha me thonë që ato që e fillova në fillim e misionin, ku thash që formule ose motë gjithë të cilit pejgamber ka qenë, unë nuk dëshiroj diçka tjetër përveç se përmirësimin, ja, për atë sa kam mundësi në to, mendoj që ky përmirësim ose ky ndryshim për të mirë i ka përfshirë gjitha sferat e jetës. Për shembull, nëse nalëm edhe shqyqojmë të regimin e Ibrahimit a.s. të njëtën ku e ka luftu besimin e padrejt që ka egzistu në popullin e ti, cili ka besu në shumë zota, apo të njëtën ku e ka luftu edhe tiranin e mbretit i cili ka egzistu në atë ku. Në ba forme, e shofëm, nëse gudzoj me thonë, dy personalitete, jo thjesht, veç rëgullime në aspektit besimit, po të njëtën ku e ka luftu edhe pushtetin e pa drejt i cili ka qenë aktu edhe i cili simbolizohet me mbretin në mërod. Gjithashtu në senalu për shambu dhe shqyqojmë tregimin e shoajbet a.s. e shofëm që aje ka luftu sistemin e mbrapsht ekonomik që ka egzistu në atë ku, mashtrimin në peshoj, vendosja standartët dyfeshta, ba forme përmirësimet e pejgamberve kanë qenë përmirësime në qëta sferat e jetës, tu fillu prej përmirësimet fillimisht të besimet, pastaj përmirësimin e anës
ose mbushen në aspektin emocional, në aspektin shpirtëror, në aspektin mendor, po edhe të njëjtën kohë dhe rregullimin e jetës praktike të fillu prej anës ekonomike. Gjithashtu, në fush tjetër më kujtu tash edhe Zoti ka përmend, është edhe rasti i pejgamberit Zotit Lutit alayhis salam, i cili e ka luftu një dukuri negative, cila fatkeqësisht edhe sëmë shoqërinë bashkohore po tentohet më na ushit si vlerë, fatkeqësisht është fjala për homoseksualizmin, edhe e shohim që ky pejgamber apo Luti alayhis salam ka luftu edhe këtë aspekt, në rregullimin e apo luftimin e dukurive negative apo këtë lloj deformimi seksual që ka ekzistuar në atë kohë, dhe shohim që misionet e pejgamberëve kanë qenë përmirësime në gjitha sferat e jetës, jo vetëm në fushë të caktuar, edhe Kur'anin nëse nalëm e shohim ose e lexojmë atë pejgambert, kena më gjithë gjitha sferat e jetës në cilat kanë punuar ata. Ndërsa sa i përket pjesës dytë pyetjes, pejgambert prej misionit pejgamberëve ka qenë që ata kanë qenë përgëzues, po në të njëjtën kohë qortus ose tërhet zbrejtje, përgëzimi pejgamberve ka qenë i tillë, i cili i ka përgëzu njerëzit e mirë, ata cilët bojnë mirë, veprojnë mirë, sillen mirë në këtë botë, cilët kanë me gjithë të mirë në asoj që ka punojnë në këtë botë, po të njëjtën kohë nuk ka me mungu edhe shpërblim edhe në botën tjetër, mirë po edhe aspekti i qortimit ose tërjekja e vrejtjes nga dëshkimi i Zotit, në ndëshkimi cili ka mundësi pasojat e saj, ose pasojat nëse njeriu punon keq edhe nuk i bindet, edhe nuk i nënshtrohet urdhnit Zotit, do të i vuj pasojat e veprat tia të këqija në këtë botë, po të njëjtën kohë do të i vuj, apo do të ndëshkohet edhe në botën tjetër në një ndëshkimi cili është i përhershëm, andaj edhe përgëzimi, po edhe qortimi është si pjesë e misionit pandashëm të gjithë cilët pejgamber. Faleminderit. Halil, Kur'ani holësisht i ka trajtuar, mund them, historitë e profetëve. Ne po të tregojmë ty disa nga historitë të dërguame për të ta forcuar zemrën. Në këtë sure, ardhur ty e vërteta. Ajo është këshillë dhe kujtesë për besimtarët. Pra, Kur'ani fisnik trajton historitë e pejgamberve. Dhe ato mundën me zënë një hapësirë të konsiderueshme, si do të duhej të shihnim këto historinë. Si diçka një e kaluar shumë e bukur, por disi sikur nuk është në koherencë me të sotmën. Çfarë do të na thuash, i nderuar? Me thënë drejtën, e di që nuk jam krejt për mu përgjigjë këtë pyetje, të pas parasysh se ndoshta kjo do edhe një emision të veçantë, sepse mënyra se si trajtoj, mënyra se si paraqesim historitë e pejgamberëve, mendoj se një pjesë të fajtë kemi edhe ne, që dhe më thonë, thjesht e lidhim ka një herë historinë e pejgamberëve me kontekstin kohort të tyre, jo me kontekstin e jetës e tyre. Dhe më thonë, na kur thujna më këthyn jetën e pejgamberëve, ose më këthyn të profetët, na nuk thujna më këthyn kohën e tyre, na thujna më këthyn jetën e tyre, sepse njeri u mbetet njeri në gjitha kohërat, edhe misioni i pejgamberëve ka të bëjë me faktorin njeri, jo veç me rrethonat atëherë pas kanë ecë me deve, na tash po na shka edhe na me deve. Domethënë, kësaj lloj analizash, jo kthenë ju shkoni aty hyjni në deve. Kto janë analiza kanë herë shumë të kota, sepse nuk është të ftu kërkush në këtë fesë. Nuk është kërkush të thonë se na duhet me jetu sikur në kohën e tyre. Jo, na po thonë me jetu jetën kuptimin e vlerave të cilat ndërlidhen me njeriu. E kësha thonë një detaj të rëndësishëm sa mendoj që Kurani ka ofru të pejgamber Hamet edhe mos gjatë. E para është se pejgamber ka nërë me platformë, ka nërë me program. Edhe ata e kanë, që shme thonë, e kanë pas të drejten nga anë e Zotit me, që tha Korobi ma herët, me interpretu, me spjegu, me sëqaru,
teorikisht edhe praktikisht, dhe më thonë platformën. Me platforma është thelbi faktikisht, shpallja, të na është Korani Fisnik, është platforma ja, dhe më thonë, aj, Korani Fisnik është platforma. Nuk mundohet asë një lojnë ndryshimi sëtë në shëshitë muslimane pa Koran. Kronja platforma, aty egzistojnë krejtë, dhe më thonë, shpaljet edhe të pejgamberëve faktikisht. E dyta, këta njerëz pastaj kanë eduku gjenerata mbi bazën e kësaj platforme, mbi bazën e këtyre regulave, mbi bazën e këti programi, si kur shkolla sëtë, dhe më thonë plan programi. Sa dush ta kish mësuesin e mirë, nëse se ki plan programin e mirë, është katë. Sa dush ta kish plan programin e mirë, vynë edhe mësuesi. Dhe më thonë, e para punës është platforma, e dyta është edukimi i gjeneratës mbi bazën e kësaj platforme, dhe treta, krijimi një ambienti, i cili ambient i bënd, është i përshtatshëm me i kultivu këto vlera, me i kultivu këto vlera të gjithë. Pra ndaj ishte e kanëshme me jetu shpesher në shëshrit profetike. Se? Sepse kriju në ambient kanëshme me platformë dhe me njerës kanëshme. Edhe mendoj se, unë mendoj se tri ati kemë në sëtë. Na kemë platformën, kemi liber të shajt, i cili është liber madhështor, edhe dhe më thonë, kemi, elhamdulillah, kemi pejgamberin me gjithë sunetin e ti, si një mësus i gjallë edhe sëtë, edhe fundit është detyra jonë me kriju ambient, aty ku jetojmë, në familje, në shoqëri, në fshat, në qytet, me kriju një ambient sigurt, ku njerëzit dalin e zhvillojnë jetën edhe i kultivojnë vlerat të cilat i gjejnë në platformën e tyre. Faleminderit shumë Alil, duke pas parasysh se ne i kemi marrë edhe minutat, kemi të i kalu kohën, por përfund... Si qita tjë... minuta, Ahmet, qita minuta, hoke jëtë sëtë, po i te i kalojmë mësit. Faleminderit. Po shumë u trajtu tema, mirë u trajtu, po ka njerës edhe kanë qef kështu të tjërët këtë pjesën e udhëheqjes së njerëzve të profetëve, sikur kanë qef me lonë pak anë ashtu. Kora befendi, shkurt edhe po e përfundojmë inshallah, pse pejgamberët e Zotit kanë qenë ata që i kanë udhëheqë njerëzit, dhe pa dyshim se ata i kanë udhëheqë njerëzit, urna, shpejt lutem. Sigurisht që qështë thash, misioni pejgamberve, sikur të kishë mbejt vetëm në aspektin teorik ose në aspektin vullnetar, apo dëshiroj njerëzit me planumu, apo ju, ose praktikimin e sojë njëtën e tyre të përdus, me sigurisht që kishë mbejt si një diçka e mangë, të ndoj që pjesë gjdo pejgamberi ka qenë që të njëtën ku edhe me i udhëheqë njerëzit, edhe realisht që çdo pejgamber në kohën e vet ka ushtru ma shumë se sa një funksion, për shembull Muhamedi a.s. ka qenë edhe kryetari i shtetit, në njëtën kohë ka qenë edhe gjykatësi suprem, në njëtën kohë ka qenë edhe komandanti suprem i forcat armatës, në kështu me radhë, edhe mendoj që çdo pejgamber si pjesë e misionit tij ka qenë edhe misioni i udhëhecës, do të thotë nuk ka qenë thjesht një rol vetëm moral ose vetëm etik, por të njëjtën kohë ka pasur edhe atë aspektin e shtetformimit, edhe kjo është një diçka e cila e karakterizon pejgamberin, dhe mendoj që edhe pasuesit e pejgamberëve të njëjtën kohë duhet të qenë të tillë, duhet të synojnë që vlera të cilat ata besojnë dhe vlera të cilat janë vlera hyjnore, duhet më mundu që me vendosë edhe në praktikën e jetës përdyshme për vete, po edhe për njerëzit tjerë. Faleminderit shumë të nderuar Hoxhallar. Unë ju falenderoj në emën timin dhe në emën gjithë shikuesve që na kanë ndjekur, Zoti ju shpërbleft juve, ju rujt nga kjo pandemi korona, të gjithë juve dhe gjithë njerëzimin, inshallah Zoti i ruan. Ne shpresojmë që takohemi miq të nderuar në emisionet e radhës. Deri në takimin e radhës, mirë mbetje, selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh.